To turn on him. Quna ka nërë tonë gjitha, quna tonë, më qiku e vënë. Tre, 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 tre! Prap Revenger. Knjashtë të zemë, arëp. Merë dhe në tre o zemë, a që më kanë bërë, arëp, të t'i bajnë save dhe t'ja të regojnë të qatë, arëp. E ka marë prevengjën mëjna një minutë, dy, arëp.